Pse vera kuqe shërben për mirë në zorën tuaj? Sipas studimeve, vera e kuqe mund të jetë mirë për zorën duke rritur numrin e llojeve të ndryshme të baktereve të dobishme që mund të jetojnë atje. Përfitimet ka të ngjara të vinë nga polifenolet, përbërës që vera e bardhë, birra dhe musht kanë shumë pak. Thot një ekspert i verës, polifenolet gjenden gjithashtu në shumë fruta dhe perime të ndryshme. Pse ka rëndësi polifenolet? Polifenolet, siç është resveratroli në lëkurën e rrushit të kuq, janë mikronutrit që mendohet se kanë veti të dobishme dhe veprojnë si lëndjekse për mikrobet e dobishme që jetojnë brenda zorëve tona. Zorët tona përmbajnë triliona bakterie dhe mikroorganizma të tjerë dhe ky komunitet na ndihmon të mbajmë të shëndetshme. Një organ ulumtues në rritje sugjeron se ndryshime të vogla në mikrobiotën ton mund të na bëjnë më të ndjeshëm ndaj sëmundjeve të tilla si sindroma e zorrës irritueshme, sëmundjet e zemrës dhe mbipesha, dhe madje mund të ndikojnë në disponimin dhe shëndetin mendor. Dietat, stili jetesës dhe disa lloje të ilaçeve që mund të marrim mund të shqetësojnë këtë ekosistem të zorrës së im të balancuar. Studimi botuar në revistën Gastroenterologji shikoi miliona njerëz që jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar, SBA dhe në Hollandë. Pjesëmarrësit u pyetën për dietën e tyre dhe çfarë lloj të alkoolit pinin zakonisht. Ata që pinin verën e kuqe ishin më të shumtë në numër. Ata që pinin verë të kuqe, 1 deri në 2 gota në javë, ishin të predispozuar për të qenë më të shëndetshëm. Asnjë nga pjesëmarrësit nuk kishte një pianec i rëndomt. Studimet thonë se konsumimi i tepërt nuk rekomandohet dhe ka të ngjarë të ketë efekt të keq në defektet e zorëve, si dhe në shëndetin e përgjithshëm të një personi. Nëse sot duhet të zgjidhni një pije alkolike, vera e kuqe është ajo që duhet të zgjidhni, pasi që duket se ushtron potencialisht një efekt të dobishëm për ju dhe mikrobet tuaja të zorëve, të cilat nga ana tjetër mund të ndihmojnë gjithashtu në peshën dhe rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Nuk keni nevojë të pini çdo ditë dhe akoma këshilloj ta konsumoni alkoolin me moderim, thekson studiuesja. Ajo tha se do të dëshironte të bënte një studim vijues duke ofruar njerëzve verë të kuqe pa alkool ose lëng rrushi të kuq për të parë se çfarë efekti ka secili në mikrobiotën e zorëve.